Fuqësia është një ndër sektorët e vetëm që po shënon rritje në këtë periudhë të krizës ekonomike, por fermerët kanë ende shumë probleme që reflektohen në treg me produkte të pakta e me çmime të larta. Ndërkohë qeveria ka shpallur si një nga objektivat kryesorë të saj shndërrimin e ekonomisë nga konsumi në ekonomi prodhimi. Por si do të ndodhë kjo? Çfarë masa do të merren për bujqësinë? Si do të rritet prodhimi dhe si do të ulen çmimet? Përgjigjet në emisionin të Besh Ekonomi, ministri i Bujqësisë Edmond Panariti, përballë panelit të ekspertëve shpjegon zgjidhjet e shpejta dhe strategjitë për zhvillimin e bujqësisë. Të mërkurën, ora 21 nga Aurora Sulqe.